Akademiku Artan Fuga vjen me një libër të ri studimor paralexuese të duke bërë një sprov të natyrës eseistike mbi erosin dhe të bukurën absolute. Zbulimi erosit në antikitet vjen për lexuesit si një arkeologji e dashurisë ku paraqitet një studim mbi erosin, ashtu sikurse është paraqitur tek vepra Gostia e filozofit të antikitetit Platonit. Një studim të rëndësishëm në këtë libër autori i ka bërë familjes dhe vlerës së saj. Çfarë është familja? Familja është kjo marrëdhënie midis burrit me gruan. Nuk është një abstraksion, është një realitet, sepse shoqëria ndërtohet mbi nivele, por dhe ato realitete shoqërore që ngrihen mbi nivelin individual, dhe ato janë reale. Cila është baza që e mban familjen? Dhe thot, kanë filluar lëvizjet tashti emancipuese, cila thonë që baza e familjes është dashuria. Përpjekja e bërë në këtë studim ngjan një kërkimi arkeologjik në kuadër të dijes.